Lule Radhiqa, Bima shërojnë si a më e mirë e njeriut. Lule Radhiqa, kjo barishte e fuqishme, ka qenë dhe mbetet e preferuara ndër breza, jo vetëm për aftësinë shëruese, por edhe për vlerat ushqyese. Ekspertët mjekësor e konsiderojnë Lule Radhiqen si një shërojnëse të fuqishme që pastron gjakun, zgjidh problemet me tretjen dhe parandalon gurët në tëmth. Barishtja e Lule Radhiqes plotson 535% të sasisë rekomanduar ditore të vitaminës K. Kjo bën Lule Radhiqen burimin më të rëndësishëm bimor të kësaj vitamine, që forcon kockat dhe luan një rol të rëndësishëm kundër sëmundjes Alzheimerit sepse kufizon dëmet që i shkaktohen neuroneve. Lule Radhiqa plotson 112% të kërkesës ditore për vitamina, që i bën mirë lëkurës dhe syve. Lule Radhiqa përmban zeaxanthin, e cila mbron retinën nga dëmet që i shkaktohen nga rrezet ultraviolës. Substancat e tjera si karoteni, luteina dhe kriptoksanthina e mbrojnë organizmin nga radikalet e lira që dëmtojnë mushkrit. Të mirat e Lule Radhiqes janë të pafundme. Ajo është e pasur me fiber, një substancë që ndihmon organizmin të largojë mbetjet e akumuluara. Kjo barishte përmban gjithashtu edhe vitaminën C dhe B6, por edhe thianin, riboflavin, kalcium, hekur që janë të domosdoshëm për regjenerimin e qelizave të kuqe të gjakut. Kalcium që ndihmon në rregullimin e rrahjeve të zemrës dhe tensionit të gjakut dhe mangan. Lule Radhiqa përmban edhe folat, magnez, fosfor dhe bakër. Gjethet e njoma dhe të zbehta në ngjyrë të Lule Radhiqes janë më të mirat. Pasi të keni mbledhur barishten kaq të dashur për gjyshet tona, lajeni ato me kujdes dhe më pas thajeni. Futeni në qese plastike në një zonë të frigoriferit me pak lagështirë. Në të kundërt, futeni në ujë të vluar për 30 sekonda për të larguar aciditetin dhe më pas shtojeni ato në sallatë. Gjethet mund t'i gatuani sipas preferencës me pak vaj ulliri dhe hudhër. Gatuani në temperaturë mesatare për 5 minuta në të njëjtën mënyrë si spinaqin. Mos e teproni, përndryshe Lule Radhiqa do t'i humbas ushqyesit saj. Pasi të jenë zbutur, hidhini pak kripë cilësore, spërkatini me lëng të freskët limoni dhe më pas shijojini ato. Ato janë shumë të shijshme për t'u ngrënë veçmas ose për t'u kombinuar me makarona ose me antipastë.